Ti beson në Zot? Po. Si është Zoti për ty? Është një bab, një nën hynor që mua më ka përcjellur që në fëmijëri. Më ka dhënë dashuri që në moshë sidomos 5 vjeçare. Unë kam ndjer prezencën e tij që në fëmijë. Dhe kam komunikuar me të, dhe pse njerëzimi thot, "Ua, po si të komunikosh ti me Zotin?" Si flas me ty në këtë moment? Pyetje, përgjigje. Si e ke ndjer prezencën? Komplet përgjigjet. Unë i pyetja, i thosha pse o bab më ke prun këtë tokë, për shembull. Nuk doja që t'isha këtu. E çfarë tha? Ke detyrë të të rish këtu. Do të kesh durim, se ke për ta parë në tarme, ke për të ndihmu miliona njerëz. Tani është akoma herë se je e vogël, nuk e kupton. Edhe unë qaja çdo natë. Nuk doja të shikoja lajmet, nuk doja të shikoja gjërat e tjera, se i disha që shumë gjëra janë manipulime, sidomos atëherë në kohën e komunizmit. Dhe të tjerët ndoshta më thoshin familja me kjo budallic, duket kjo është ignorante, kjo s'do di asnjë gjë. Po ishte e kundërta. Unë i kuptoja dhe i thosha janë gënjeshtra, janë rrana, i thosha në Shkodrançe. Sidoqoftë unë e dua Zotin shumë dhe Zoti është për ne të gjithë këtu. Zoti është në zemrën tonë, shkëndia kur thot ajo, shkëndia e dritës është në zemrën e çdo njeriu. Dhe jemi të lidhur gjithmonë me Zotin. Jemi shëmbulltyrë e tij. Në çdo libër shkruhet. Por ne nuk e kuptojmë çfarë do të thotë jemi shëmbulltyrë e tij. Jemi krijuar, i thojmë, në shëmbulltyrën e Zotit, me dashurinë e tij, me dritën e tij. Që të ta kuptojmë ne jemi vetë krijues. Jemi vetë manifestues. Për këtë gjë Zoti do të na hapin sytë mendjet. Ju keni mundësi të krijoni, të manifestoni. Fatmirësisht të mirën, disa fatkeqësisht të keqen. Edhe kjo është ndryshimi. Që dhe ai ndoshta trishtohet me këtë që është duke ndodhur në tokën mam, sepse ne krijojmë të dyja, plusin dhe minusin. I kryejmë vetë ne, domethënë, edhe të qiell. Me mendimet negative, me emocionet, me çdo gjë. Dhe po Zoti nuk ka qëllim ta mbrojë, mbase? Mundohet. Zoti thotë është shpreha e bukur, të çon angjëllën gjithmonë të troket. Nuk vjen vetë personalisht u bam tek dera, po të çon njeriu, të çon një person që të ndihmon ose të tregon diçka, që shiko këtë tim që duhet ta lshosh. Mos e mbajma këtë trishtim, këtë lëndim. Shkopi kafe, futja të përgjith, diçka tjetër. Por ne nuk e kuptojmë. Ne nuk e kuptojmë, kujtojmë sa me diçka njerëzore ose budallalliqe i thojmë ne. Por e harrojmë që krijimi influencon çdo njeri. Dhe angjëjt janë në tokën mam. Nuk i shikojnë njerëzimin, unë shikoj njerëzit që kanë flatra mbrapa. Kanë flatrat e angjëjve. Dhe tham, wow, ky person është angjëll. Ose një fëmijë i vogël që e pash dje, thash, wow, ky ka flatra shumë të bukura. Domethënë kishte flatra blu. Shumë interesant se në gjithë. Edhe angjëjt janë në tokë thoja mes nesh? Janë mes nesh. Njësoj. Janë mes nesh. Si të dallohen? Janë mishëruar në trupa fizik njerëzor që të ndihmojnë njëri tjetrin. Domethënë ndihma e Zotit vjen duke dhënë angjëjt e tij, shenjtrit që të vinë në tokën mam të mishërohen në formë profetësh, për shembull dikur, në formë priftërinsh, murgjish, çfarë do lloj mënyre si të ndihmojmë këtë planet me dritë, me dashuri.